Më mëngjesit të gjithë dhe mërdita të gjithë. Mërdita dhe mirë se u gjejmë, nisim kështu së bashku, javën e dytë të muajt nëntor, edhe pse në gjanë pak, si kur mund t'ishtë qërshor i mirë, korrik, do shta, dita e djeshme, ka qënë gati për plajsh, dhe me thëmë kush ka qënë në bregdet, e ka shijuar të mamë si një ditë korriku. Në fakt një edinim këtë gjë, kështu që ishim përgatitur, ti bëse u afrove në bregdet, dhe do thone jo si edinim në këtë gjë, përveç aplikacioneve në celular, të cilat mund në gënjejnë her pasere, ne edinim sepse gjdo të hënë, ne ju të regojmë motin edhe juve, së bashku me meteorologen ton, Rezarta Gjakollari. Kështu që si për tradit, edhe sot Rezarta Gjakollari është me ne për të na informuar lidhur me kushtet e motit për javën që sa po ka njësur. Mirëdita, mirë se erdhe. Mirëdita, faleminderit. Kënaqësi të kemi. Edhe për mua është kënaqësi që jemi bashkë. Na tregove Rezi që duhet të merrnim umbrellën ose çadrën një ditë të caktuar, pra të marrë të në shkuar dhe më pas në the boni gati për diell, shkoni në bregdet, bëni çfarë të doni. Tani, si duhet i marrim masat për javën që sapo kemi nisur, po faleminderit edhe për saktësinë që e thuaj për parashikimin. E ke gjetë, Rezi, e ke gjetë. Po, edhe kjo javë, fakt, nuk se do të ketë shumë pranit e reshjeve, ka nisur sot, kemi një ditë të ngrotë, temperaturat janë të larta, mbi mesatarën e muajit për shkak dhe të këtyre fluksit të masëve ajrore shumë të nxehta, dhe kjo vjet reqartë edhe nga mes shpinës sime, kemi edhe modelet, por për ta kuptuar pak më mirë për gjithë shikuesit që na ndjekin në këtë moment, jemi në kanalin e parë në emisionin Kohë Moderne, emisionin më të bukur. Faleminderit. Jo sinqerisht. Dhe ka nisur sot dita me ngrohtë, por ka mbrënsirë dhe do të ketë pranit të pakta të reshjeve të shiut, të cilat do të mbeten të përqëndruara, kryesisht në skajet veriore, po zona qëndrore dhe zonat bregdetare, lindje e vendit do të mbetet me këthillime dhe mbrënsira. Sot temperaturat do të jenë të larta, janë regjistruar 15 gradë në mëngjes, gjatë ditës do të luhaten të larta 20 gradë në veri, por bregdeti dhe zona qëndrore dje është regjistruar 30 gradë, temperaturë rekord, shumë të larta. Sot do të këtë një tendenë cërënje me 2-3 gradë dhe parashikohet mbetet 28, sërish është shëllire lartë, por jemi në tashmë... 28? 28 gradë. Nuk ka nëve farë për gjupë do mështë. Asë gjaketë, jo. Nuk jam këshu ka mardu nga fshpia. 28 gradë në hije, bëtë që alë gjithë mund. Po, temperaturë e ajri që registrohet, po në... Dhe në cilin qytet? Në kry qytet, qytet Elbasani, qytet Iberatit, por edhe jugu i vendit, janë këto temperatura. Janë të lartë, është kjo masa ajrore e nxehtë, e cila po insistonë nuk do të largohet akoma dhe të letemi nga pjesë e Balkanit. Por edhe Kosova është interesante, ka temperatura shumë të lartë dhe një pjesë e Balkanit, pasi është shtrirë kjo situatë atmosferike. Ngroja globale. Të shpresëm që nuk do në zjatë e dimri dheri në gusht. Jo, shpresëm që, ja. Ndërsa nesër kemi një drushim, do të ketë më te për një mod gri vranët, po temperaturat mbeten të larta dhe kur shumë njësi me vranësira, temperaturat janë sërisht, do të ketë më te për prani të reshjeve, por edhe ato mbeten të izoluara në zonën veriore, pjesë e jugu i vendit nesë do të ketë prani të reshjeve të shiut, pas e shkryuar një qëndër depresive në verit Afrikës, për pos reshjeve dhe temperaturat. Një qëndër depresive. Po kështu që depresive. Pra depresive është kur është e ngarkuar. E ngarkuar, e ngarkuar. Dhe kjo do shkaktoj këto reshjet, por pas taj deri në të paktën nga e mërkura dhe deri ditën e premte, do të kemi kushtet të mira. Më të quajmë ne të mira, se në intereson. Pra temperaturat janë... Temperaturat do të mbeten të larta, dhe pse do të ketë një tendencë e rënje graduale në veri, por edhe në zonën qëndrore, dhe duket se kjo masa ajrore e nxehtë do të spostoj, do të shtyhet, pasi pritet të afrohet kjo masa e ftohtë nga një ciklon islam, dhe cili ky dytë jetë ai që do të largoj këtë masa ajrit të nxehtë, dhe parashikohet nga fund java, do të jetë reshe shiu, dhe java tjetër e nëntorit do të ketë reshe intensive, dhe do jetë tipik vjeshte, sepse nuk po ndjejmë dhe nuk po prietojmë vjeshtën, jo, por do të ishim se tani tashmë jemi në prag dimri dhe do të ishim me veshje të trasha. Kur hyn dimri astrologjik? Po, astronomik, 21, po, 21 dhjetor. 21? 21 dhjetor. Është kërkush dhe solstici dimri dhe është dita me shkurtër, se tashmë dita për shkurtër, do të filloj, do të zgjate dita, por do të njës dimri. Bukur. Sepse ka pyetje për ditë kur do njës dimri. Kjo është një anomali, okej, është dako anomali, por dimri akoma nuk ka njësur, po, jemi në mes të vjeshtës dhe dimrin dhe ndodhë dhe përshkak të pozicionin geografik që ka dhe teritori Shqipërisë edhe ndimo dhe pamjet, jemi afer dhe me Afrikan, pozicionin geografik jemi në mes dhe
dhe kemi më tepër influencën e këtyre masave se sa të Europës veriore, ku tashmë ka nisur borë, rreshtje shiu borë dhe temperatura në shumë të ulta Europa qendrore për shkak të pozicionit gjeografik. Temperaturat më të ulta në cilën zonë do të regjistrohen përse i përket Shqipërisë dhe Kosovës? Po. Shumë interesante për Kosovën. Shqipëria do jenë zone Korçës, Peshkopia, Kuksi, janë zona që temperatura do t'jenë, do të fillojnë në rënje, mëngjesi është 7-8 gradë, gjatë ditës do t'jenë 18-20 gradë, por edhe në këto do përjetojnë temperaturat larta. Kurse zona Bregdetit dhe zona qëndrore, gradualisht, gjatë javë mesatare do t'jetë 24-25 metër të larta. E ndërsa Kosova dhe përjeton temperaturat të larta, por java tjetër do të ndjehet i ftohti, do të filloj influenca e masave më të ftohta dhe në Kosovë temperaturat nuk janë si tek ne. Çudi e madhe në fakt, kaq afër edhe kaq larg me moti. Po, se vërtet s'ka fare dalin në det, ka direkt influencën e rrymave të ftohta nga Rusia dhe nga Ballkani, edhe të brendësisë të kontinentit. Të kontinentit dhe edhe e ka dhe pjesa e Shqipërisë herpasere, kryesisht zona e Peshkopisë, Korça kemi influencën e erave të ftohta i quajun balkanike dhe këto e thyen dhe e temperaturat kemi her pas era ndiko dhe tek ne. Faleminderit nga programari, pra po, nësa kuptuam, në malj mund të programojmë në det. Fillojnë reshjet. Do ketë pak ndryshime, pak do të ketë reshje shiu. Pritet ketë jo shumë intensive, ngrohtë do jetë, por e diela kryesisht, është gjatë të përpërshojnë. Janë të fundarët e fundit që duhet të shkojmë të kapin me vrapë. Do mos këtë javë dhe i të premten, ta shfrytëzojmë në orët e shkurtra, se tashmë dita po shkurtohet dhe ndjetë. Në duhet djeli, sepse për shkakte të vitaminës D që ne dolem nëse zgaboj me munges. Po, me deficitet të më dha të gjithë kontinentet. Nuk e besoja, po ja luft me personat që jo ne kemi munges, edhe pse kemi shumë diell, duhet ta shfrytëzojmë. Shumë faleminderit Erizarta Xhakollari. Do të jemi përsëri të hënën që vjen së bashku. Të urojmë një javë të bukur, të ngrohtë, ashtu siç na e përshkrove. Faleminderit shumë dhe ju vazhdim të mbar. Faleminderit shumë. Mirë, e mbyllëm këtë bisedë me meteorologën tonë Erizarta Xhakollari, duke folur për vitaminën D. Dhe ju e dini çfarë tjetër ka shkaktuar një deficiencë ose një mungesë të vitaminës D. Ka qenë Covidi. Por me daljen e vaksinave më pak njerëz infektohen ndoshta me Covid. Më pak njerës janë produkti transmitimit të Covidit dhe si ka ndodhur kjo? Pikërisht duke bërë këtë vaksin si një pasaport për të shkuar në vëndet të caktuar. Në fakt një nga lajmet më të diskutuara të kësaj fundjave ka qënë lajmërimi që bëri Ministrja e Shëndetësisë zënja Ogerta Manastirliu lidur pikërisht me pasaportën e gjelbër që me sa duket mës fundi do të filloj të aplikohet edhe në vendin tonë, të mës fundi sepse ka qënë në fakt një amulli kjo pjesë për universitetet përdore i Green Passi, ndërkohë që në rrugët e Tiranës e bar apo transportin publik nuk ka qënë e detyrueshme, pra ka pasur një loj kontradikte në të gjithë masat që janë marrë dërtanine, do të mundohemi të shohim këtë qështje nga këndvështrimet të ndryshme dhe të interesave të ndryshme. Mirë, do të fillojmë me herë duke plotuar panelin tonë, sepse kemi marrë zëra që mbulojnë krahë të ndryshme të kësa historie, a është mira, është keqë, a dëmton biznesin, për shumë ose të nëse dëmton biznesin, dëmton në gjepin e gjithë se cilit prej nesh në fund të ditës, letë fillojmë me njëherë. Mirë presim me njëherë Enri Jahajn, kryetari shoqatës bareve dhe restoranteve. Enri, sigurisht që do të cilë shqecimin e të gjithë të njashmëve, edhe atyre që e kam vuajtur ndoshta mësë shumëti dhe më gjatë të loj penaliteti që ka sjell Covid-i, apo jo Enri? Kuti ka të ndërë, jemi në një situatë kritike, po unë nuk do thoja që lendë për mundet që shushu që vë Green Passi, sepse është një normë jo normale për lirit tona dhe për të drita tona, kështu që është një kufizim që i bëhet jetës tonë. Në fakt, në ka lëvizur pak edhe emocionet Covid-i pa tjetër, gjithë të distancët që duhet të ruajmë kur shkojmë në barë në restorante, gjithë historia kur dalim në rrugë edhe duhet të mbrojmë të rrimë largë, mos puthemi nga 4 herë në faqe si që kemi zakon, letë në tregoj Ina Duraj, psikologe, se si është kjo histori, anë ka bërë mirë, anë ka bërë keqë, mirë se erdhët. Mirë se erdhët, Ina. Mirë se u zhe. Ina, puthemi më nga 4 herë në faqe? Puthemi më, ne bëjmë kështu, Dani. Bëjmë kështu, edhe shumë e bëjmë, apo? Pa, si princesha më. Romantin, po. Të pëtën të ullës e dashur, të ta serojmë gjëre gjatë. Kemi Armando Bala, i cili në vjen nga një organizat. Mirë se erdhe, Armando, nëjësi të të kemi.
Do të kemi sigurisht edhe në një lidhje të drejtë për drejtë Skype, doktorin Elir Ali Mehmeti është ndër ata mjek epidemiolog që ka pasur gjithmonë një kujdes të veçantë në transmetimin e lajmeve sa më shkencore. Do të kuptojmë në cilën situatë gjendet Shqipëria sot, a flitet për një val të katërt, a është e nevojshme detyrim ose detyrueshmëria e përdorimit të Green Passit në ambientet për cilat po flasim? Ka dhe lajme të mira që vijnë nga Britania për sa i përket mjekimit ose pikërisht atyre masave që mund të shtohen për parandalimin e Covidit. Megjithatë ne ftojmë të ndiqni një herë dhe më pas të kthehemi në studio sepse do të bashkohemi edhe me dy Skype të ndryshme, kështu që rini me ne. Mirë, le të na bashkohet më një herë në Skype doktor Elir Ali Mehmeti, pse jo nëse Skype-i është gati, edhe të na tregojë dhe ai këndvështrimin e vet duke qenë një nga zërat. Mirëseherdhet doktor, kështu virtualisht. Mirëlinda, mirësevi gjeta. A është një mas që duhet ishte marrë përpara, si e gjeni pikërisht këtë diskutim që po kryhet në komitetin ekzekutiv, sepse në fakt nuk është vendosur ende, është duke u diskutuar për të bërë të detyrueshëm Green Passin ose paraqitjen e Green Passit në restorante apo bare. Do ta shohim, do ta shohim së pari se si do vendoset, çfarë do vendoset, sepse të flasësh kështu a priori pa i parë se ç'është vendosur nuk ka një diskutim. A duhet ngarkesë? Duhet ngarkesë patjetër për bizneset, për aktivitetet, për popullatën. Duhet në momentu si do arrihet dot të fuqizohet, pra si do bëhet kontrolli i elementit. Në cilën situatë është Shqipëria në fillim, doktor? Në ç'pi kemi? Neve jemi aktualisht në një situatë, le të themi, stacionare, pra nuk kemi më në hipje, ai efekti që pati, ju e dini, që pati një efekt shumë të madh stadiumit, ndeshja që patëm me 22.000 veta pranishëm, ajo bërë një hipje rastesh 2 javë mbrapa, tani jemi diku stabil këtu, pra nuk po shohim që të ribijem, dhe të shpresojmë që shpejt neve dhe të bijem. Me gjitha të të marim parasysh që rjeshta ka ardhur, ne qëndrojmë më shumë në ambientet brëndshme, ne kemi hapur gjitha shkollat, kemi hapur gjitha mënyrë, jeta është e plot është, jemi në hapje pëthuiset plot, dhe vjesht dimri, normalisht pritet që të ketë një hipje të letë rasteve, edhe pse s'do jetë si situata që patë në vitin e kaluar. Me gjitha të hipje do ketë. Êshtë alarmante të flasim për një val të katër, doktor? Êshtë e tepruar? Jo, nuk është e tepruar duhet për të parë. Pra, le të shohim se çdo ndodhe. Kemi shtetet ndryshme në Europë që po shohim valë aktualisht që flasim. Shtete që janë nga, që nuk kanë diferenca shumë të mëdhaja njëri me tjetrin përsa i përket, kanë diferenca të mëdhaja përsa i përket njëri me tjetrin për këto aktet administrative që bëjmë, po përsa i përket pjesës infektimeve, mbetën në nivele për... Ka pasur një problem teknik më së duke? Njëta, pra shohim të njëtën e curi për infektimeve. Në shtetet e imunizuara më shumë, shohim që kanë më pak format të rënda. Pra shohim më pak shtrime në spital, shohim më pak humbje jetë, kjo është shumë e rëndësishme. Po përsa i përket valës e infektimeve, këto e shohim në tjita shtetet. Pra në fakt, nuk është se kam më pak të infektuar, tjeshtë janë simptomat më të leta. Po përsa i përket Shqipëris, ku jemi me imunizimin? E njëta i gjithë dhe për Shqipërin, ne kemi rastën shumë, pra po të krasoni rastët që ne kishim me valën Delta, po që vazhdojmë Delta është dhe kjo, po të krasoni do të me janarin dhe shkurtin, do shqipni që Shqiprat janë paka shumë infektive një loj, po humbje dhe jetës dhe shtrimet spital janë disa fish më urët. Që do të thotë është efekt direkt i imunizimit, nuk ka asnjë diskutim, me imunizim do nuk kuptojmë dhe imunizimin natyror, pra kur e ke kalus mundet dhe imunizimin vaksinor, pra mbas marjes vaksinës, i kombinuar, termin imunizim. Personat që s'janë t'imunizuar duhet a priori t'imunizojnë që sot, kjo nuk është diskutim për t'ullë në kafe ose për t'bërë vëllëtime ja shtetit, se kjo është gatim, kjo bëhet për shëndetin për në parë. E qartë. Pse vjen puna këtu që disa njerës nuk besën pasaj kështë diskutim shumë e i gjërë, po dyshoj që do e zhjith do të vetëm koncepti vendose me detyrim për t'yrë në për
bare dhe restorante. Doktor, unë kam një kuriozitet. Tani, ky Green Pass do t'jetë vetëm një certifikat e vaksinimit, apo mund të shërbej si Green Pass, pra si pasaport që t'jep leje në kalimet, edhe një PCR molekular i cili të tregon sa imunizuar je në fakt? Po ne këtë do ta shohim se si do ta vendosim, pra nuk e kemi parë, po o të shohim se çka ka vendosur Bashkimi Evropian. Pra, Bashkimi Evropian e jep këtë me tre kondita, ose je vaksinuar, ose je ke një PCR siç e përmendët ju 72 orë, më pak se 72 orë, ose ke kaluar smundjen 180 ditët e fundit. Kjo është Green Passis i nënkuptuar nga EU-ja, pra zyrtare e Bashkimit Evropian. Se si do vendoset tek ne, mbetet kjo për t'u parë sepse vendim i joni i brendshëm. Kam edhe një pyetje të fundit lidhur me kombinimin Green Pass orare ose shtrëngime që kanë lidhje me orën policore. Sipas jush do të ishte momenti ta lironim këtë shtrëngim që kemi pasur deri më sot? Janë të palidhura direkte njëra me tjetërën, por në që se do marim parasysh Green Passi kur bëhet tendenca është për të rritur pak numrin e vaksinimeve, pse them pak, sepse ka që kemi parë në shtetet evropiane, kur është futur Green Pass, ka pasur një rritje të vaksinimeve. Por rritje shumë e ullët, jo ndonjë rritje kush e di se çfarë. Presim që edhe në Shqipëri ky efekt tjetër, nuk është se ka një diskutim, duke marrë parasysh edhe faktin që Shqipëria nuk ka nivelin e zbatimit ligjit si Franca apo Gjermania. Këtë efekt presim. Kurse përsa i përket orarit nuk ka pas ndonjëherë ndonjë efekt. Pra i lëvizjes lirë s'ka kurrë efekt. Diskutimi që po shtrohet tani është në qoftë se ne supozojmë, dhe kjo është hipotezë, supozojmë që brenda lokalit të gjithë njerëzit janë me Green Pass, dhe ata që punojnë dhe frekuentuesit, pra konsumatorët, atëherë pse duhet ketë një orar? Pra ky është një diskutim që rrjet në mënyrë logjike, pse duhet ketë një orar mbyllje kur gjithë njerëzit janë vaksinuar brenda? Është një diskutim shumë logjik, por pse nuk bëhet kjo praktikisht? Është sepse de facto ne dimë që nuk do të ndodhë kështu. Pra nuk do jenë brenda të gjithë të vaksinuar dhe të imunizuar. Prandaj duhet t'i ndajmë si koncepte. Po të kishte qenë, atëherë pos do kishte sens orari. Pse? Sepse ju e mendoni që është e pakontrollueshme Green Passi për të gjithë klientët, për shkakun që do të jenë pjesë e një restoranti apo jo. Ndërkohë, doktor, un kam edhe një kuriozitet për një lajm që ju kishte ndarë gjithashtu. Një çast që të më ktheni të dyja të përgjigjet në të njëjtën vend. Keni ndarë një lajm që në Britaninë e Madhe është bërë një eksperiment për të zëvendësuar disi vaksinën me një medikament ose me një mjekim që mund të konsumohet në mënyrë orale apo jo. Paralelisht, jo për të zëvendësuar. Jo, nuk është zëvendësuar, nuk është diçka që unë kam darë. Ne kemi fatmirësisht një medikament për herë të parë në Britaninë e Madhe që ka marrë lejen e përdorimit, por kjo nuk do të thotë që kjo zëvendëson vaksinën. Ky është një medikament dhe shumë mirë që në fund kemi medikamente nga goja. Shpresojmë që shumë shpejt vijë një medikament i dytë, edhe më i efektshëm, këtë herë i Pfizerit, i pari ishte i mirë. Por kjo s'do të thotë që zëvendëson vaksinën, në mënyrë absolute jo. Vaksina është një diçka që shërben për komunitetin, ndërkohë që ilaçi shërben për atë që sëmuret. Ka një diferencë të madhe në këtë diskutim, pse? Sepse edhe pas vaksinimit ne kemi parë dhe po e shohim që prapë do ketë raste që do sëmuren apo jo, i kemi para syve tonë dhe duhet përdorim linjën e dytë që është trajtimi. Pra, duhet kemi edhe trajtime. Këto komplementojnë njëra tjetërën, nuk zëvëndësojnë njëra tjetërën, nuk duhet të bëjmë këtë loj gabimi. Pra, kur kemi vaksin kundër frutit, vetëm se kemi dhe trajtim kundër frutit, do të thotë që të heqim vaksinën. Në fakt, ilaçi së bashku me vaksinën, po ilaçi është një, ka qenë një pritje e gjatë edhe është ndër lajmet më të mira. Doktor, të falenderojmë për këtë pasqyrë gjithmonë korrekte të situatës. Shpresojmë t'ju kemi së shpejti për të tjera lajme të mira. Le të shpresojmë që po. E mbyllim linjen me doktor Ilir Ali Mehmetin. Si që po e thoshim, situata është komplekse si gjithmonë. Për të rinjt, urdhri që u dha para fillimit të universiteteve për vaksinim të detyrueshëm dhe Green Pass, Armando po na thoje pak më përpara që nuk ka qenë kaq frydënës. Po nuk ka qenë, më përse nuk ka qenë thuajse fare frydënës. Meqenëse se organizata jote merret drejt për drejt me studentët, dhe është në kontakt po me edukimin, të ngushtë me studentët,
Duket sigur është dhënë një urdhër. Po besoj që edhe shoqëria ka kuptuar që nuk ka funksionuar. Ambientet të universitetit përgjithësisht janë ambiente të lira, jo vetëm në Shqipëri, por në gjithë Evropën. Janë ambiente ku ti mund të hysh, mund të dalësh, mund të frekuentosh klasa të ndryshme dhe të implementosh një rregull hyrës, është shumë e vështirë. Sigurisht ditën e parë pa tentativa, pa universitete që mbyllën. Po tani që ka kaluar një periudhë që ka shtim edhe të vaksinuarve në ambientet e universiteteve. Shumë i vogël krahasimisht me çfarë pritet, domethënë, se duhet kuptohet përshëndet Tirana mban mbi 100.000 student, kështu që teknikisht i bie që shumica e tyre janë të pavaksinuar, se në grupin e vaksinuar me stadium sot e kemi 33% që ka marrë të dy doza, kështu që është shumë e ulët. Edhe teknikisht nuk pat një shtim kaq të madh të rasteve dhe unë më sa unë di në shtator ne kemi pasur unë më të vogël vaksinimeve që kemi pasur në Me... Po kontrole, a bëhen universitete, si që tha, pra në hyrje të... Unë besoj që tani jo, ka akoma mënyra, po të gjithë studentë mund gjenë, po shikoja të ditë. Duhet të serojmë që nuk është të thënë që të kontrolohet çdo student. Nëse vjen një inspektime papritur, ka të drejtë që të kontrolohet çdo student të mundshëm, nëse e ka apo jo... pasaportën e vaksinimit, apo një PCR molekular 72 orësh, i cili në fakt në rastet e universiteteve është i vlefshëm për 5 ditë, pra për një javë kalendarike, si të thuash. Kështu që kemi pasur një shtim, po nuk është se mund të jemi ne ata që themi është frytëdhënës apo jo, apo jo. Sigurisht që po. Jo, nëse nuk bëjnë kontrol edhe një hyn ka diçka, në çon se ti shkon dhe kontrollon do të ndosh institucionin në rast në universitet, se okay, është tjetër gjë të barë të lokale sepse janë entitete private, ti mund ta xhobisësh entitetin privat, po tek universitet do xhobisësh universitetin, nuk funksionon teorikisht. Studentin nuk ka një format se si ti në Shqipëri nuk ka një format paktën që unë di, ndoshta kam gabim që ti merr individit të ardha u provua me maskën, nuk e di ti jetë implementuar, domethënë. U vendosën gjoba, po teknikisht nuk është zbritur akoma tek asnjë nga faturat që u tha të zbritet e faturat e energjisë. Kështu nuk është funksional në këtë rast. Plus që studentët eksperimentojnë me metoda shumë ndryshme. Falsifikime nga gjitha anët. Por Photoshoponin PCR-n, po nuk është puna shkojmë te kjo, puna është të bindë shoqërinë sepse duhet ajo testi nëse duhet. Edukimi pra ka qenë në fakt edhe një nga gjërat që edhe doktor Ali Mehmeti ka analizuar gjithkohës. Enri, shoqata e bareve dhe restoranteve, thamë është sektori që është goditur gjithashtu. Është goditur më rënd dhe ka një problem shumë të madh që vazhdon i bëhet dhe një PR shumë i keq nga mbrapa. Do të thonë, po të shikosh në momentin që duan të godasin, thonë do kemi hyrjen me Green Pass në bar restorante. Nuk u tha asnjë lloj entiteti tjetër do kemi një hyrje. Dhe do të them vizoja që nuk janë bërë kontrole nëpër universitete se s'kan çfarë gjobisin. Kështu që neve janë ata që na e masin punën me anë gjobave. Enri, nuk do të ishit dhe ju dakord. Nuk do të ishit dhe ju ndoshta më të qetë, ju pra çdo supermarkës, i cili ka të bëjë me një shërbim, ofron një shërbim të caktuar ku mund të afrohen turma të mëdha njerëzish. A nuk është më e sigurt edhe vetë për biznesin që të gjithë të tregojnë një pasaportë të vaksinimit në momentin që paraqiten aty? Po të ishte vullneti, do ishte bërë me kokë gjë. Neve kemi bërë që në gusht po themi, mbasi prisnim këtë lloj. Kemi bërë një propozim ministrisë ku i thonim, hajde të hapim klubet, t'i bëjmë si qendra vaksinimi, t'i hapim 4 ditë në javë dhe 3 ditë në javë. Këto ambiente do jenë si qendra vaksinimi. Janë edhe brenda në blok kudo ku janë që t'i japin të drejtën të rinjve të vaksinohen. Jo, është të pish një shot kështu dhe një shot vaksin, pra. Po. Dhe logjika ishte që hajde ta bëjmë këtë gjë dhe t'i japim mundësinë edhe këtij biznesi, edhe këtij kategorie biznesi që nuk është hapur ende, që të ecin përpara. Asnjë përgjigje nuk u dha. Ju keni arritur që të bëni një kërkesë të tillë në qeveri? Po. E keni kryer? E kemi bërë. Dhe nuk keni marrë asnjë reagim? Bërë si projekt dhe s'ka pasur që e di komiteti teknik. Dhe si në rastin e edhe të orarit që gjithkush e pranon që të thotë është një absurditet që vazhdon e sot e kësaj dite. Do të thënë deri në orën 11 ka spas ka Covid, mbas orës 11 del Covidi dhe si gogol na. Keni informacion, në fakt ajo ka një logjik që në momentet e parë që u aplikuan në Britani, mendohet që pas një ore të caktuar njerëzit fillojnë dhe dehen më shumë edhe më shpejt, kështu që u mbasin ndërgjegjen për të mos u afruar dhe mos u përqafuar. Pra alkooli afron më shumë njerëzit dhe po flasim në Angli ku pirja mesatare për person është 4 fish më lart se këtu te ne.
dhe për më tepër njerëzit nuk përqafojnë aq shpesh sa të ne. Neve edhe gjatë pandemisë jemi përqafuar, që do të thotë ne ekziston akoma ora policore, si më thënë, në vendet e Evropës në përgjithësi, asgjë kundi përveç të nesh. Nuk ka më një kufizim të kësaj natyre. Orë policore nuk ka në Europë, do të thonë besoj që jemi të fundit me orë policore në Europë, kështu që neve për Green Pass jemi, por jemi për një Green Pass me rregulla loje, që do të thotë Green Passit funksionoi edhe për nëpër urbanët e qytetit, funksionoi edhe për në qendra tregtare, edhe në palestra, kudo, ku ka zona të ku njerëzit hyjnë dhe janë zona të mbyllura. Ju do të mund ta kontrolloni dot në një biznes të caktuar nëse gjithsesi që vjen duhet. Unë kam shprehur edhe më qartë që në Shqipëri vritesh dhe për më pak, jo për një Green Pass. Vritesh. Pra, neve vrasim njëri tjetrin për një fjalë goje dhe jo për një për të kontrolluar një të dhënë konfidenciale deri diku. Kështu që patëm një rast tragjik, në fakt, vetëm pak javë më parë në Elbasan, thjesht sepse kryekamarieri e kërkoi personet të spostohen nga një tavolinë e rezervuar në një tjetër, kështu që në ato raste pastaj nuk e di kush e mbaroi policin. Lidhur me temperamentin e shqiptarëve, një restriction i tillë do ishte do shkaktonte shumë problematika dhe në rastin e bareve dhe restoranteve sigurisht. Pse problematika? Më pëlqeu shumë se tha në Britani tha nuk përqafohen, përqafohen vetëm pasi pinë alkol, prandaj mund të vlej kjo. Në fakt është e vërtetë që ne si ballkanase, nuk jemi vetëm në shqiptarët, ëh. Ne sanguin, në fakt, kjo është e ditur tashmë dhe sigurisht kemi kulturën e të përqafuarit, të prekurit, të hyrit në zona edhe në momente më intime me njëri tjetrin, pavarësisht se mund të jenë krejt normale për ne të gjithë. Por që në rastin e Covidit janë gjëra që impaktojnë. Në rast të tillë që në një klub nate, i cili lejohet të funksionojë pas një ore të caktuar, ofrohet edhe një vaksinë pra ose një shots vaksine. Si mendon, do të bënte që më shumë të rinj të vaksinoheshin? Kam përshtypjen që nuk kishte kjo ajo që donte thoshte Henry, por që ai propozoi që klubet ktheheshin edhe në vende që mund të vaksinohen, po jo përpara se të hyjnë. Po që ta them kështu figurativisht. Jo, kjo ishte e bukur. Sepse shkon një sa. Kjo ishte e bukur, por që nuk mendoj që do funksiononte kështu. Kjo lidhet me vullnetin e lirë të gjithë secilit. Në rast se unë dua të vaksinohem edhe nëse vaksinimi proklamohet në formën e duhur dhe mua më jepen sigurisht argumenta edhe më jepen fakte, sigurisht unë mund t'i nështrohem shumë lehtë vaksinimit. Duke njohur pak a shumë psikologjinë shqiptare, mendon që fakti që mund të bëhet në thonjza e detyruar, pra ti duhet të kesh diçka që të paraqitesh ose të vazhdosh jetën tënde i lirë, do të ndihmosh shqiptarët që të bëjnë më shumë vaksina apo më pak vaksina? Dgjoj, çdo gjë që është shtrënguese dhe çdo gjë që është obliguese, ty të bën akoma më skeptik. Do me thënë, kjo mund të të bëjë ty të marrësh edhe një step back në momentin që ty të ofrojë diçka, sepse ti afër mund thua pse. Pse po më detyrohet të bëj një veprim të tillë, pse duhet marr vaksinën që unë të shpëtoj, ndërkohë që unë kam 2, 3, 5 forma, metoda të tjera me cilat unë mund të shpëtoj Covidit, sepse kemi maskën, kemi oraret, kemi zgjedhjen e lirë gjithë secilit për mos qenë në kontakt të afërt me persona të tjerë, kështu që është pak plus që hynë në loje dhe disinformimi. Po, Ina, me ndonë se njerëzit do të shtrëngohen, pra duke u mohuar hyrjen në bare dhe restorante, doktor Eli Mehmeti e tha që nuk ka qenë shumë rezultativ të pak të në të kosh përdorë, po me që po flasim për Shqipërinë dhe Shqiptarët. Nëse ti thua dikujt nuk do hysh në këtë bar ose në këtë restorant, sepse nuk ke Green Pass, a i do të vrapoj për të bërë vaksinën? Në fakt është pak qesharake kjo pjesa, sepse duke menduar kulturën e shqiptarëve që jemi shumë të orientuar drejt bareve, kafeve, restoranteve, për qënë sa më afër njëri tjetrit, duket e çuditshme të mendosh do vrapojnë për ta bërë për këtë arsye, por që është diçka që ndikon në rutinën e përditshme të njeriut. Mund të jetë shumë bazike, shumë e vogël, por që ty të shtrëmbron gjithë po psikologjikisht në të gjithë atmosferën e krijuar që ka 2 vite që jemi pengi kësaj situate. Masat përshkallëzohen edhe masat duke u bashkuar me njëra tjetrën sigurisht bëhen më fuqishme. Edhe ti mund të marrësh edhe një vendim që nuk e qenë dakord deri tani, ti ke refuzuar ta marrësh vaksinën deri tani, po duke qenë se janë disa masa së bashku, ty mund të detyrojnë që ta bësh, por jo detyrimisht mbyllja e bareve, restorantëve mund të bëj. Ka zgjidhje alternative. Në Shqipëri mbyllja në orare caktuar ose për persona caktuar, të cilët janë të pavaksinuar, por që ngrihet një pyetje e madhe. Shqiptarët ndoshta mund ta gjejnë edhe një formë alternative për tyre, kështu që s'mund. Për t'i bërë pak eko. Ka një problem shumë të madh këtu sepse dikush, një miku im para disa ditësh ngrinte një pikë pyetje. Nëse do na kufizoni jetën për të hyrë në institucione publike,
atëherë i bie që ne të mos paguajmë taksa, sepse unë për sa kohë jam taksa pagues, duhet marr një shërbim publik kudo ku unë shkoj. Në momentin që ti ma mbyll këtë gjë, nuk më jep më këtë lloj garancie, atëherë i bie edhe unë të mos përgjigjem me detyrimin tim qytetar që të paguaj taksat. Kështu që këto bien ndesh pak me njëra tjetrën të gjitha gjërat. Domethënë janë mënyra se si të mund gjej zbatim në Shqipëri, unë mendoj që edhe me rregullat e Covidit është bërë, është domethënë janë aplikuar si në përbot, duke mos marrë parasysh kulturën tonë, sensin tonë etj. Dhe një rebelizëm që ne kemi marrë së fundmi. Domethënë neve ndjenjën e lirisë e kemi marrë pak, kam përshtypjen, në mënyrë të gabuar ose na është transmetuar në mënyrë gabuar se vim nga një regjim tjetër. Kështu që te kjo pjesë jam pak skeptik. Mendon pra që në fakt duhet punuar më tepër me ndërgjegjësimin që vaksina bëhet për veten tonë dhe jo për të qenë pjesë e restoranteve apo bareve në rastin konkret. Mendoj që çdo shtrëngim në vendin tonë do ishte i pa një zgjidhje, nuk do kishte një zgjidhje afatgjatë. Mendoj gjithmonë që nëse ne i kemi një approach tjetër te njerëzit, kemi një qasje tjetër te njerëzit, do arrim ti bindim që pse duhet vaksinohen dhe pse duhet shkojnë drejt vaksinimit. Por në qoftë se neve i vëmë gjithë kohës kufizime dhe kemi 2 vjet që vim nga kufizimet, do vi një moment që njerëzit do plasin. Arman, si ke për studentët? Unë besoj që duhet, nëse mund të shtoj diçka te kjo, është edhe fakti që një rast i tillë u provua në Maqedoni dhe unë me sa di në Maqedoni u kthyen mbrapsht, domethënë ata e provuan të vendosin një rregull tjetër dhe u kthyen mbrapsht. Dhe kjo është diçka, një shembull rajonal që ne mund ta marrim për të kuptuar se sa e vështirë kjo gjë është e implementueshme. Plus temi se ne nuk diskutojmë asnjëherë për gjërat që kanë ndodhur gjatë pandemisë, se kemi marrë vetëm aspektin çfarë shikojmë nëpër media, por çfarë ndodhi vërtet në shyrin tonë gjatë pandemisë është që në çdo lagje u krijua një hapësirë që ishte Covid free, që ishte një lokal lagje ku njerëzit mbledheshin, ishte një market që rrinte hap, u krijuan ca hapësira të tilla që pavarësisht se kishin këtë green passing, ishin Covid free edhe gjatë pandemisë. Që kjo thjesht do të çojë te kjo pjesa, do krijojnë këto hapësirat. Në pandemi jemi akoma. Sigurisht, po në kohën ku ne ishim në fazën e parë, që ishte më vështirë dhe kur mbyllë ishte më rregullave më të rrepta. Po, kishte akoma ca hapësira që ishin të tilla, kështu që ne duhet të kuptojmë këtë gjë që është shumë e rëndësishme që dilet e të flitet. Nuk mund të thjesht një lajm i tillë të vijë, dhe jam shumë i bindur se shumica e shoqërisë nuk e ka parë këtë lajm dhe mori vetëm në moment që kjo do vihet si mas e sigurt. Siç është rasti studentëve që kishte shumë studentë që janë të janë që nuk e dinin që kjo gjë do ndodhte. Domethënë dhe kur u paraqitën, edhe do të kuptojmë këtë gjë që këta studentë kishin një vit e gjysmë që kishin filluar universitetin, shumica e tyre dhe nuk kishin pik kontakti me universitetin, praktikisht nuk kishin shkollë. Dhe tani vinë dhe u përballen direkt me këtë rregullin, njëta që do ndodhte me lokal, do përballen atë ditë me atë. Do kenë 3 ditë të vështira si shoqëri që ne i vuajmë, domethënë krijohet një polemik. Madhe 3 ditë gjatë. Dhe pastaj do gjejnë hapësirat. Ju jeni interesuar për të kuptuar se si do duhet të procedonet në rastin se ky vendim do të bëhet definitiv, çfarë lloj protokolli, kush do ta bëj kontrollin? Kam përshtypjen që çfarë ndodh nëse vjen policia dhe gjen dikë që po policia me çfarë tagli do vi, kështu që kam përshtypjen që duhen bërë disa ndryshime në ligj para se kjo gjë të hynë fuqi. Kështu që derisa kjo të bëhet, unë e kam marr me sportivitet sepse në cilin ligj, Henry? Në ligjin për të kontrolluar, që do të thotë, në gjithë të paktën në Itali kur unë isha së fundmi, Green Pass-i kontrollohej nga një kamarier nëpërmjet aparatit celular të tij, skanohej dhe t'i jepte aksesin. Por pa hyrë në të dhënat konfidenciale që janë emër mbi emër etj. Që do të thotë një gjë që një rutinë që është, domethënë, është e panevojshme, sepse në qoftë se ti si jep të dhënat e tua, do të thotë që ajo e mund të jetë kujdo. Mund të jetë gjyshit që ka vdekur apo e një njeriu, domethënë. Po ama nëse i tregon konfidenciale ka si të dhënat e konfidenciale nuk unë si entitet biznesi s'kam të drejtë me ligj t'ia kontrolloj. Kështu që këtu hym në një ngërç ligjor që nuk dihet ku do të dali. Kështu prandaj unë kam marrë sportivitet sepse duhet ketë një zgjidhje kjo gjëja që pastaj të anashkaloj. Dhe e dyta, kush do e kontrolloj? Do vi polici me çfarë tagli do vi? Do të kontrolloj Green Pass-in? Është sik Jo, çfarë kushton një biznesi realisht që në momentin që dikush, një klient, të paraqitet në ambientet e biznesit, në ambientet e brendshme të biznesit, kamarierit i kërkoj vërtet të skanoj barkodin, sepse Shqipëria ka një element që është shumë pozitiv në fakt, edhe për para italisë ndodhet pikërisht me këtë çështje e teknologjisë, edhe me të bërë çdo lloj procedure online.
çfarë do të kushtonte që ti të tregosh barkodin dhe një menaxher apo mënyra se si e pyet është pak ajo që do të bëjun është të ftoj një ditë. Aha. Hajde, pastaj kuptoj se çfarë na kushton neve. Domethënë ne gja e kemi shumë të vështirë të gjithë mbarvajtjen e me gjithë rregullat që na janë bërë. Organizimi. Dgjoj, e di pse të pyes, unë të pyes, po bëj zërin e komitetit ekzekutiv, i cili do të mbritet së shpejti të teknikëve. Do të mbritet së shpejti dhe do të ftojnë gjithashtu, dhe do të thonë çfarë të kushton. Çfarë të kushton? Kushton shumë gjëra. E para sot, më fal. Mos jo, pamra, e para sot neve gjendemi përballë një fakti që njerëzit janë të trembur sepse përveç Covidit ju shtua edhe një krizë energjetike. Që të thotë të gjithë janë të rezervuar të shpenzojnë parat, janë të kushtuar. E dyta, të gjithë janë të acaruar sepse kanë nga 2 vjet që vetëm frustrohen me lajme Covid, me rregulla, me rregulla të reja, me mënyra të reja jetese. E treta, ti po i delte derat në një ambient që duhet të jetë miqësor, që duhet të jetë shumë i hapur, shumë i angazhuar për të mirëpritur, ty po të bëjnë një kontroll tjetër. Do të thonë, ne gjeni përballë faktit që hajde të mbyllim mirë këto biznese dhe secili pastaj të marrë ato ekspresat e kafes në shtëpi dhe të bëj kafe në shtëpi. Se kështu është bërë. Pra po thua në fakt që ajo që të shqetëson ty në këtë lloj marrëdhënie që mund të ridimensionohet mes klientit edhe biznesit, është pikërisht reagimi i klientit në një rast të tillë. Jo vetëm, po ne jemi biznes mikpritës. Ne jemi biznes që ofron shërbimin. Thjesht shërbim, nuk është se atë kafën ti si e bën në shtëpi, mund ta konsumosh në lokal, është e njëjta gjë në logjik. Ajo që po them unë është, duke qenë që ne ofrojmë shërbim, duke qenë që ne ofrojmë një qasje ndryshe, edhe këtë në momentin që ti se gjen lokal, ti do ikësh, do mërzitesh thua u. Mua më pak më pëlqeu ajo që tha edhe si pak më përpara Enri që ka lidhje me të luajturit në mënyrë të drejtë, sepse këto lloj shtrëngimesh për disa sektor po, për disa sektor jo. Në transportin publik që e thamë edhe pak më përpara ti hypën dhe është mizlisi, siç thot populli, nga autobuzi futesh në lokal apo restorant, në autobuz nuk ka kërkon njëri green passin, po në restorant ose lokal po, pra i gjithë kjo gjë duket sikur nuk shërben në të vërtet për qëllimin që gjithë ne duhet kemi së bashku apo jo. Po për ashtu certifikatës që është ajo të ILB-ja që del, që ti mund ta përdorësh, ata do duhet na të kontrollojnë ne edhe kartën e identitetit, që të kombinojnë emrin tënd me dhënat që ti ke tek ajo aty. Pastaj kjo do bëhet një proces sikur ti po hyn në një proces, një gjë shumë të vështirë. Imagjino ti hyn tani 10 klientë për herë, të dalin gjithë me kartën e identitetit telefone. Ai është sipas jush pra, qëllimi i një nisme të tillë cila është? Cili është? Që të falimentoj biznesin? Un kam përshtypjen që ne si shtet i vogël dhe ndoshta edhe pak implementojmë rregulla që ne shohim që implementohen në Bashkimin Evropian, në shtete ndryshme. Problemi është shumë i thjeshtë që në shtete ndryshme ka një kulturë tjetër të informimit publikut, dhe të përgatitjes publikut për këtë gjë. Që thotë nuk del çtunën dhe të hënën, pastaj fillon diskutimi, ndoshta ka mërkurë me ato. Okay. Po fillon një proces shumë i gjatë ku tipit bëhet komunikim publik, bën video, diskutohet me palët e interesuara. Sigurisht, ka një proces shumë të gjatë deri te ajo pjesë. Edhe të studentët kjo ishte nevojshme, më shumë se a ditë vërtetimin nëse ja doli që vjesë. Në herë shojmë një luftë që nuk është luftë, nuk i fiton asë njërë të kjo luftë, është pa kuptim. A ja doli kë institucioni të mbroj ato studentin pa hy, apo fitoj studenti dhe arritit hynë të në universitet pa gëjnë. Nuk është luftë vetë vete, puna është të i bësh që këta dy aktorë të kuptojnë, që kjo duhet dhe të bish në këtë dakordësi. Dhe kjo gjëja duhet vjen një proces, një mënyrë se si ti informo publiku, një mënyrë se si ti bën ata të kuptojnë se pse duhet ndodhi kjo pjesa. Unë të paktë nuk di, për ashtu çam mbaj mend nga fillimi i pandemisë ishin ato video që ishin sensibilizuese, shoh shumë pak sot informacion zyrtar se si ti mund të mbrohesh. Në fakt jam kurioze Ina, nuk do të kishte qenë më drejt ose nëse ne shohim dhe vëmë re kur doktor Ilir Ali Mehmeti shpjegon situatën, kemi tendencën të jemi më besues. Kur një politikan del dhe flet dhe thot nuk do të lejohet të dilim pas orës 11, duhet green passi, kemi të pra jemi më mos besues. Në psikologjin po në fakt ato të tjera kanë thënë se me nuk edhe duhet, domethënë, në momentin që ti drejtohesh dikush ti nuk duhet të bësh këtë, ose ti duhet të bësh këtë, në psikologjinë e ti përkthehet gjithmonë si një barierë që ti do të bëj të kundërshtosh. Kur e thot një mjek dhe kur e thot një politikan, kredibiliteti pa tjetër është më i madh tek mjeku, sepse është specialisti i fushës, dhe sigurisht ne duhet luajmë me këtë pjesë gjithmonë.
dezinformimi dhe informimi. Në momentin që ti merë informacionin nga ekspert të fushës, dhe për këtë pjesë sigurisht janë mjekët ekspert, atëherë për ty bëhet më e besueshme. Në momentin që politika vendos për ty, atëherë patjetër që ti ke një lloj qëndrimi dhe një shasje që nuk bie, nuk e përqafon dot kaq kollaj. Shikoj, politika në fakt është një zëdhënës, sepse ata kanë ngritur një komitet ekzekutiv teknik, i cili merr dyti pas këtij politikane. Në momentin që ti ja lë autoriteteve përkatëse që ta transmetojnë dhe në formën e duhur dhe ti servir publikut mesazhin në formë faktike, është më thjesht, kam për shtypje. Qëfar mendon për atë që po na thoshte Henri përpara për sa i përket gjithasaj qasjes së hotelerisë dhe edhe turizmit, po e quaj unë që supozohet të kenë një lloj mirësjellje, një lloj të ofrojë një lloj ngrohtësie që me sa duke kërkuar kontrolle të tepërta mund edhe të prishën disa ekuilibra. Qëllimi në vetvete i turizmit, i bareve, restoranteve është që relaksojnë. Kështu që në momentin që ti shkon dhe përballesh me pjesën e kontrollit të ndarjes të dhënave të tua personale, sigurisht që ti do mendosh dy herë përpara se ta bësh. Por që jam me iden e njëjtë me Henrin që është nga ana e implementimit pak e vështirë. Si do sillet. Henri, ju keni qenë të ftuar në tryeza diskutime? Jo, as pak, madje komiteti teknik është ndonjëherë duket i pabesueshëm dhe prandaj ka arritur të bëhet i pabesueshëm. Pasi deklaratat dalin përpara se komiteti të shprehet apo të arrijë të ketë një që të shpjegojë që shikoni se po rriten rastet, po rriten të famshmet incidenca që flasin me fjalë të mëdha dhe askush si kupton. Dhe tek e fundit pastaj bëhet prandaj është e pabesueshëm dhe prandaj njerëzit i besojnë në çfarë dëgjojnë dhe çfarë thuhet rreth e qark. Kështu që problemi i komitetit qëndron që edhe ai vetë është i pabesueshëm te vetja vet. Nuk është jo më tek njerëzit. Ina, unë ashtu si kam njohur njerëz që kanë qenë kundra vaksinimit edhe nuk e kanë pasur me frikë, kanë pasur një lloj ideje të tmerrshme për sa i përket kësaj. Ndodh gjithashtu që ka njerëz të tjerë që shqetësohen në momentet kur ndodhen në ambiente publike dhe askush nuk kërkon pra masat përkatëse. Maska nuk kërkon një pasaport vaksinimi dhe thot pse shteti duhet të lejojë që unë që jam i vaksinuar qëndroj në të njëjtin vend me dikë që është pa vaksinuar. Besoj që edhe këto njerëz e kuptojnë metodën edhe zgjedhjen e lirë të individit për të marrë një vendim të caktuar dhe kaq të rëndësishëm saç është vaksinimi, sepse ti po fut diçka në trup për cilën mund të jesh koshient, mund të jesh e vetëdijshëm, por nuk e di realisht se çfarë je duke bërë, sepse nuk je as mjek, nuk je as specialist dhe nuk mund të dish dot as pasojat që ajo do të sjellë. Kështu që në këtë moment mendoj që zgjedhja është e lirë edhe për individin që nuk do të përfshihet në këtë lloj situatash apo ambientesh. Ka ambiente që ato ofrojnë, kanë përshtypjen edhe distancimin, edhe sigurinë për të qenë jo i prekur nga Covidi. Ne së fundmi kemi kuptuar që nuk është kaq lehtë i transmetueshëm, por që sigurisht absolutisht secili nga ne që nuk i takon për të bërë proklamim apo të kundërtën e kësaj nuk mund të shprehet lidhje me vaksinën. Që është personale, është bindje, është ti duhet përballesh me faktin përpara se të marrësh vendimin. Ktu qëndron edhe diferenca midis edukimit dhe obligimit. Në këtë lloj situate, po diskutonim vetëm pak më përpara me një nga djemtan të stafit i cili në një vizit në Gjermani po tregonte që ishte pamundur që ti të mos mbaje maskën në ambiente publike, jo sepse do të vinte polici, po sepse vetë personat qytetarët e ndërgjegjësuar dhe të vetëdijshëm për rrezikun e kësaj situate vinë dhe të thonë që të lutem vendos maskën. Futen në një bar apo restoran pas një pikë problemi për të paraqitur Green Passin, sepse tashmë e dinë që ajo është në të mirë të shëndetit tyre dhe është një gjë që duhet ta reflektojnë në çdo hallk. Po, ka një problem këtu. Kur thuhet maska të mbron dhe pastaj mas 2 muaj thuhet maska nuk është se të mbron dhe aq. Domethënë ulca barriera, por nuk është se të mbron. Kur thuhet vaksina është efikase, pastaj thuhet duhet bësh një dozë të 17 që vaksina të jetë ketë efikasitet. Kur thuhen shumë gjëra dhe neve nuk i dim asgjë, domethënë është një eksperiment që po bëhet, unë e mendoj eksperiment social që po bëhet me të gjithë ne. Atëherë normalisht edhe ne si njerëz, si individ, fillojmë kryejmë dyshimet tona. Kështu që nuk po bëj avokatin e djallit, po them thjesht që vërtet njerëzit andej janë të bindur dhe e din shumë mirë, por kanë besim të strukturat e tyre.
neve këtu kemi problemin tonë, që ne s'kemi besim të struktura, sepse shteti në çdo moment, mënyra se si ushtron presionin është një mënyrë që ne nuk duhet ose duhet ta bëjmë. Dhe këtu ngelemi. Nuk ngelemi në një zgjidhje të thjeshtë të njerëzve, që njerëzit kanë mundësi ta zgjedhin dhe të kenë mundësi të zgjedhin vetë. Ne nuk na mbetet shumë në dorë, do të presim se cili do të jetë vendimi i ministrisë, i komitetit ekspertëve, edhe do të mundohemi të jemi zbatues si pas regullave, apo jo? Jo detyrimisht, se ka edhe gjykata, kështu që teknikisht ti mund t'i drejtohesh dhe gjykatës për një vendim caktuar që s'pëlqen. Po pa tjetër. Mirë. Shumë interesante. Edhe premtimi që na solle Henry, do ta mbajmë shënje. Patjetër. Do të puthemi më pak besoj pas pandemisë. Kjo është pak pesimisht. Pak pesimisht. Ju falenderoj shumë që ishit me ne sot. Edhe ndat disa mendime. Do ndani? Një hapësirë shkurtër publicitare, na rikthehemi përsëri në Kohë Moderne.